Sa fat ka presidenti për të shqyrtuar dhe për të verifikuar emrat e propozuar nga kryeministri? Nuk ka një afat specifik të caktuar në ligj, pasi duhet të mbushen të gjitha procedurat që kërkon ligji sa i takon verifikimit, pra duhen parë formularët e dekriminalizimit si vit e figurave të propozuara nga kryeministri Edi Rama. Nga praktikat e mëhershme kanë marrë edhe një javë apo edhe më shumë figurat e propozuara nga kryeministrat e mëhershëm, megjithatë pritshmëritë janë që të mos ketë një zgjatje të madhe kohore procesi i verifikimit të figurave nga ana e presidentit të Republikës Bajram Begaj, pasi duhet thënë se të gjitha emrat e propozuara prej tij nuk janë totalisht jashtë administratës publike, pra janë emra që kanë mbajtur poste edhe më parë, duke filluar nga Piro Vëngu, i cili propozohet për të qenë ministër i mbrojtjes, më herët ka qenë drejtues i autoritetit portual të Durrësit, Petrit Mala ka qenë drejtori i AKBN-s dhe synon të zënësoj Ervin Mete në postin e ministrit të financave dhe Ervin Hoxha ka qenë drejtues i IKMT-s dhe tashmë pritet që të zënësoj zotin Taulant Balla në detyrën e ministrit të brendshëm. Pra janë të gjithë figurat të cilët më herët kanë mbajtur poste drejtuese dhe kësisoj normalisht duhet që të jenë korrekt sa i takon formularëve të dekriminalizimit dhe të gjitha procedurave të tjera që kërkon ligji të verifikohen nga presidenti i Republikës Bajram Begaj. Megjithatë është një procedurë ligjore që merr kohën e vet dhe normalisht duhet të kryhet nga kreu i shtetit Bajram Begaj para se ai të firmos dekretet për ndryshimet në kabinet të qeveritar. Ndërkohë sa i takon në propozimit të kryeministrit Edi Rama për caktimin e Elisa Spiropali si kryetare të parlamentit, një ditë më parë më shumë se 30 deputetë të Partisë Socialiste firmosën dokumentin, shkresën zyrtare, përmes të cilës i propozojnë kuvendit që zonja Spiropali të zgjidhet si krye parlamentare. Kjo shkresë është depozituar në sekretarinë e kuvendit dhe pritet më pas që të kalojë në seancën urgjente me votim të fshekt dhe pa debat. Është kjo procedura e përcaktuar në rregullorin e kuvendit, ndërsa sa i takon ministrave, votimi pritet që të jetë elektronik dhe i hapur. Për të gjitha ndryshimet e propozuara nga krye socialisti Edi Rama, mjaftojnë 71 vota në seancën urgjente, vota të cilat Partia Socialiste i zotëron, dhe kësisoj pritet që të mos ketë surpriza të mëdha sa i takon procesit të votimit. Seansa urgjente nuk do të mblidhet sot, pra nuk do të zhvillohet sot, nuk do të mblidhet sot deputetët. Pritshmërit janë... Porosia e kryeministrit Edi Rama ka qenë që deputetët të qëndrojnë gjatë gjithë kohës në gatishmëri për momentin kur do të thirret seanca urgjente plenare, megjithatë pritshmëritë janë që të mos mblidhet ditën e sotme për shkak të dekretit të presidentit të Republikës Bajram Begaj. Në fakt pritet që edhe muaj i gusht të ketë sërish zhvillime të shumta politike, duke filluar nga zgjedhjet në Himar që janë në datën 4 gusht e po ashtu edhe në fund të muajit të gusht pritet që të mblidhet Asambleja e Partisë Socialiste, e cila u zgjodh në Kongresin e pak ditëve më parë, dhe të ketë ndryshime në drejtuesit politik të qarqeve. Momentalisht lakohen disa emra që mund të zhvendosen nga kryeministri Edi Rama, drejtues politik të qarqeve që aktualisht janë në drejtim të qarqeve në veri të vendit, mund të zhvendosen në jug, pritet që rreth 50% të tyre të kenë ndryshime të mëdha. Megjithatë, duke qenë se ekskluziviteti i emrave gjithmonë i takon kryeministrit Edi Rama, është, pra nuk mund të aludoj momentalisht për emra konkret, por pritet që muaj gusht të sjellë ndryshime të mëdha dhe në drejtuesit politik të qarqeve, duke bërë që kryeministri Edi Rama tashmë të rifreskoj totalisht të gjithë skuadrën, qoftë kjo parlamentare, qeveritare, po ashtu edhe partijake në vitin zgjedhor, ku sundon të marrë një mandat të katërt dhe sikurse u shpreh në Kongresin e Partisë Socialiste, pritshmëritë e tij janë që fitoria e vitit 2025 jetë edhe më e madhe se sa fitoret e shkuara. Ka qenë pikërisht kjo fjala e kryesocialistit Edi Rama, teksa pritet që me ndryshimet e bëra edhe në grupin parlamentar të Partisë Socialiste, me vendosjen e zotit Niko Peleshi dhe largimin për herë të parë të tij nga kabineti qeveritar, duke që se ka qenë ministri më jetë gjatë i qeverive të drejtuara për kryeministrit Edi Rama, pritet pra që të ketë një tjetër jetë parlamentare. Kryeministri kërkoi një ditë më parë që të ketë një angazhim të shtuar nga deputetët e Partisë Socialiste në jetën parlamentare përmes nismave ligjore dhe në një
mënyre, u shpres se kjo është një periudh testi për të gjithë deputetët, pasi në përfundim, pra në afërsi të zgjedhjeve parlamentare të vitit 2025, do të saktohen edhe listat nga ana e kryeministrit Edi Rama, ku 1/3 do të jetë e mbyllur dhe 2/3 do të jenë të hapura. Pra, pesha më e madhe e deputetëve që do të zgjidhen në vitin e ardhshëm do të varet pikërisht nga kryeministri Edi Rama, nga zgjedhja e tij, pra jo vetëm nga Rama, por nga kryetarët e të gjithë partive politike, dhe kësaj janë të gjithë deputetët në një periudhë testi gjatë këtyre muajve për të patur një rezultat më të pëlqyer dhe për të pasur më shumë angazhim në jetën parlamentare, pasi duhet thënë se në pjesën më të madhe të qarqeve, më shumë se 70% e listave caktohet nga kryetari i partisë dhe nuk i nënshtrohen votës preferenciale. Për këtë arsye, në fakt, kryeministri Edi Rama bëri dhe një identikit të qartë edhe në fjalimin e mbajtur në Kongresin e Partisë Socialiste, ku tregoi se cilat janë ato karakteristika që e bën një deputet më të pëlqyer, qoftë kjo për qytetarët, por gjithashtu edhe më pra me një rezultat më pozitiv edhe për Partinë Socialiste. Me interes priten edhe emrat që do të zgjidhen prej kryeministrit Edi Rama për të kandiduar si deputet të Partisë Socialiste në zgjedhjet parlamentare të vitit 2025, teksa tashmë të majtët prezantuan edhe një platformë deputeti që duan, përmes të cilëve synojnë të marrin emra të rinj në Partinë Socialiste. Megjithatë, është gjithashtu e vështirë që këta deputet në fund të mund të hyjnë në parlament, pasi është vota preferenciale ajo e cila i jep më shumë peshë atyre kandidatëve të cilët kanë një kontribut më të madh politik në Shqipëri, apo janë emra më të vjetër dhe që ndër vite kanë bërë historinë politike të vendit. Megjithatë, do të shihet edhe se si do të jetë përzgjedhja e kryeministrit Edi Rama. Tashmë hyjmë në një periudhë që do të ketë zhvillime të shumta politike, pikërisht për shkak se është vit zgjedhor, është vit që po të gjitha partitë politike po bëhen gati për të pasur një fushatë të suksesshme dhe në fund për të përkthyer i gjithë ky angazhim në një rezultat pozitiv elektoral, ku për herë të parë duhet thënë që votojnë edhe emigrantët, voton diaspora, dhe është pikërisht ky element i miratuar në ndryshimet në kodin zgjedhor pak ditë më parë, ai i cili bën që të mund të ketë edhe surpriza në zgjedhjet parlamentare të vitit ardhshëm. Duhet thënë në fakt se presidenti Bajram Begaj ende nuk ka dekretuar edhe ndryshimet në kod zgjedhor. Më herët u fol se mund të kishte një bisedim me presidentin e Republikës në mënyrë që ndryshimet në kod zgjedhor të hynin në fushi më një herë, që të jepë kohë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të mund të përkthente të gjitha ndryshimet në kod zgjedhor në rezultate faktike në teren, por do të presim se çfarë do të ndodhur këtë procedurë nga presidenti i Republikës. Gryla, të falenderoj shumë, si gjithmonë shumë e saktë në raportim, punë të mbarë.